Donald Hoxha, i cili humbi jetën ditën e djeshme tragjikisht në një aksident ajror në liçenin e Shkodrës, ishte nga qyteti naftëtar i Kuçovës. Pra familjes së togerit, Donald Hoxha kanë mbërritur sot familjar të afërm dhe miq të 27 vjeçarit për të mbështetur këtë dhimbje të thellë për familjarët e tij, prindrit, motrën si dhe vëllain e vogël. Togeri 27 vjeçar Donald Hoxha, i cili humbi jetën tragjikisht në një aksident ajror në liçenin e Shkodrës, ishte nga qyteti naftëtar i Kuçovës. Ai ishte rritur në këtë qytet, ka ndjekur shkollën 9 vjeçare 23 nëntori në Kuçovë, më pas shkollën e mesme të përgjithshme në gjimnazin e vetëm të këtij qyteti. Ndërkohë që studimet e larta i ka kryer në Itali, si dhe ka kryer mjaft trajnime brenda dhe jashtë vendit. Pranë familjes së togerit Donald Hoxha, sot kanë mbërritur familjar të afërm dhe miq të 27 vjeçarit për të mbështetur në këtë dhimbje të thellë familjen e tij, prindrit, motrën dhe vëllain e vogël. Pranë familjes kanë mbërritur mbrëmjen e sotme dhe ushtarak të repartit aviacionit të Kuçovës, ndërkohë që rreth orës 19 kanë mbërritur pranë familjes së togerit Hoxha edhe kolegët e Donaldit, aviatorët e repartit të aviatorëve në FARC. Të afërmit dhe miq të Donald Hoxhës shprehën se ai ishte një djalë i urtë, i sjellshëm dhe mjaft i edukuar, një djalë që do ta kishte zili çdo familje, një djalë që ka studiuar me forcat e tij, duke mbartur studimet të larta me ekselencë. Ata shprehën se janë takuar me Donaldin 3 ditë më parë në Kuçovë, ku ai kishte ardhur për të pritur ditën e dasmës. Pas disa viteve fejes, togeri Donald Hoxha kishte caktuar bashkë me familjen e tij muajin korrik të këtij viti për të martuar. Pra familja e togerit Donald Hoxha ka mbërritur mbrëmjen e sotme dhe kryebashkiaku i Kuçovës, Selpo Kaplani, i cili në dalje nga familja Hoxha, ka shprehur edhe ngushëllimin e tij më të sinqertë të familjarëve për humbjen tragjike të djalit të tyre. Shprehim ngushëllimin më të thella për familjes së Donaldit, i cili sot ra në krye detyrës. Në këtë dhimbje të thellë merr pjesë e gjithë populli i qytetarët e bashkisë Kuçovës, por jo vetëm ata, por edhe me strukturat më të larta të shtetit, si dhe qeverisë, si dhe përfaqësues të Ministrisë së Mbrojtjes. Edhe një herë, ngushëllime më të thella për familjes.